Plakati i themelimit të kinostudios që mbajnë mbi shkrimin 1952 e ka gryer prej kohësh Samir Kumbaron. Zhdukja saj e ka bërë të mendoj gjatë dhe të jetësoj dokumentarin Një Ciceron për historinë nga kinemaja. Jo, gjithë kjo ide ka fillu nga ajo plaka që unë e kam si leitmotiv në film. Një dëshmi historike cila u flak si një rraqe e vjetër. Kjo më revoltoj me thënë drejtën, aq më tepër që ky institucion që sot duhet glonte se ka 65 vjetorin e vetë, sot është në hares. Ky ishte unë ngul këmbë dhe i mshoj kësaj në film që t'ishte bërë një muze, këtu dhe kështë shumë tepër vlera se sa një ministri kulture. Kumbaro në film shfaqet me qenin e tij fort të dashur, i cili thot se ndjet i pikëlluar për të, sepse nuk është më. E kam filluar cigaren se më ka vdek qeni. Ai qen që pe gringo para 5 ditësh u nda nga unë. Dhe ka qenë 5 ditë, ka qenë dhimbje e tmerrshme. Përmes syrit të kamrës dhe artit të shtat, i cili në 65 vite, sipas regjisorit, ka patur uljet e ngritjet e veta në Shqipëri. Ky dokumentar pasqyron një copë zjet, jo pak kaotike, në këto 27 vitet e fundit. Filmi merr përsipër të tregojë një copë zjet nga këto 25 vjet që kanë kaluar në këtë tranzicion të pafund që kemi ne. Me si që shë e maska e teatrit, i gjusë ma qeshe, i gjusë ma qa, për ndë herë pas herë unë kam punu me kontrapuntin. Do më dhenë, ka qenë momente dramatike dhe pas e kam fut një qëfyr, po e qënë këshumë. Qëfyr që jo batut, kam fut një sekuencë filmike që të shplodhi. Se kur shef, për shumë, ato njërës gjuna fjarë që ankohen, se kanë bërë budalike me dashin e tyre, të vje dhe me qa dhe me qeshe. Disa grepo peshkimi, po unë di që grepo nuk rezikoj shëkri, rezikoj vetë peshkimi. Dhe akonë të qilë, o dhe e se pështë? Ti e së të gjithë, në jam demokrat, në shkemi dhe gjellë të ta. Unë, po të gjithë në më përra. Kërtina, për që të votoni? Për vetë time. Etja për liri vjen nga pamjet e njerëzve të shumët që mësujnë ambasadat. Por dhe shpresa e Shqipërisë për një jetë të lirë është e dukshme. Ok, është një informacion që brezat ka nevojë shumë ta dinë, sepse nuk e dinë. Unë pyes tërit çka e di, ja unë jam habit kur një ditë takova një nga këto firmave piramidale, thosh po, oh, edhe pyetja e parë, pse gjallë është njerëzit? Më nuk e din fare se çka kanë ndodhur, thosë se e kanë dëgjuar kështu në përtym se kanë kaluar 20 vjet, 97-2017 janë 20 vjet. 20 vjet janë pak. Është një brez komplet. Shumë gjithë kategoritë sociale që janë këtu, edhe mirë duhet ta kuptoj, duhet të them edhe këtë që më vjet shumë inat që ne kemi me të mbrapa si popullat. Se unë nuk qujmë këtu, unë që popullat të gjithë të dyndje që ka në Tiranë, lëvizit masive të njerëzve, e shkrinë atë i quet populli i Tiranës, e ke popullata e Tiranës. Si kinasti dy kove, pranon se filmat kanë patur një ideologji, por atëherë ndiheshin të plot fuqishëm, regjizorët, gjatë realizimit të filmit. Ndërsa lidhur me vlerat e kinemas të djeshme, e i thot se kanë vlera historike për brezat sot. Jo, në atë kohë, ne ishim super fuqi. Në atë kohë ishim super fuqi. Kush kërkon të kinostudio, të haveshin. Unë maj mëndë, kur kam gjeru filmin në rrugizë, ati kërkonin djelë, i thëshan sekretarit parë të Korçës, më duen 4.000 figurantë. 4.000 mbylleshin ndërmarjet edhe vishin, po i dëshan dhe me robet vjetra. Në më thënë, isha i plot fuqishëm, sepse ishte në shërbim të një ideologjie të caktuar. Filmat tanë sot janë plot me ideologji. Nuk jam që të mbyllin, për arsye sepse ato tregojnë një realitet krejt tjetër, por që janë edhe dëshmije, një periudhë kohe, një situatë krejt tjetër, që duhet brezi juaj ta shohë. Meraku i madh i kinastit, për post pasqyrimit të momenteve të ndryshme politike, historike, me ndikime drejthije të dukshme në jetën kulturore të vendit, është edhe rigjetja e plakatit të vjetër të ish kinostudios, por kjo mbetet gjysma ëndrës. Pasi e plot, mund të bëhet sipas kinastit, vetëm pas ngritjes së muzeut të filmit. Filmi Një Ciceron për kineman është realizuar me financime të Qendrës Kombëtare të Kinematografisë.